si një proces prerë të parë në Shqipëri, si një proces i posjedh njërisin në njërën e funksionimit partive demokratike. Në rastin e partisë demokratike, her pas here, është prej diskutimeve në për tavolina, po qofte në për studio televizive, janë diskutuar historia e hapjes të partive politike. Dhe procesi primarëve në thelb është hapja ndaj elektoratit opozitar, që do të thotë që mënyra se si ne zhvilluam primaret, që i lejuam të gjithë elektoratit opozitar, simpatizantëve të partisë dhe jo vetëm anëtarëve të partisë, të vendosin për kandidatin që do të përfaqësojnë në për bashkitë e vendit. Kjo në thelb si proces është hapje ndaj gjithë shoqërisë opozitare, sepse vetë strukturat partiake, duke qenë relativisht pak si të mbyllura, tentojnë të nxjerrin vetëm kandidatët që dalin brenda saj. Kjo i jep mundësi të shprehet me vot çdo qytetari të cili, domethënë, ka prirje opozitare, është simpatizant i opozitës dhe kundërshtues i partisë në pushtet, i ka dhënë mundësinë të shprehen dhe një formë form shumë e mirë demokratike për ta ndjekur dhe një shembull për ta ndjekur të gjitha partitë e tjera. Kështu që si fillim trajtimi primarëve se çfarë i ofroi Partia Demokratike në primarë shoqërisë, domethënë ky është koncepti që unë doja ta ndaje fillimisht. Po tani ku jemi sot? Sot jemi domethënë pasi rezultati kemi një pesëmarrje diku ke 56.000 në Mosgë, apo 56.000 qytetarë në rang vendi. Kemi disa qytete, 8 në Mosgaboj, të cilët janë në balotash, që tregon për një garë reale brenda strukturave, dhe po të fokusohemi ke Tirana, kemi patur në opinionin tim, 3 kandidatet e parë, kandidat shumë dinjitos, me i garë relativisht të bukur dhe shumë konkuruse, dhe në fund vendosi verdikti, vendosi që t'jetë në balotash, të mos nxjerrë një fitues të plot, kjo që do të thotë që të këta kandidat duhet bashkëpunojnë me njëri tjetrin, që të nese pas nese të mundin. Vetëm që do Grigel, para se ta shpërndaj se dua një opinion të parë në lidhje me primaret pa hyrë në detaje të cilat do i sqarojmë. Por te kjo pik, domethënë se ti the, duke u nisur nga ajo që the, që primaret në fakt dhan mundësi që partia të mos jetë mbyllur brenda vetes, por të hapet tek shoqëria dhe shoqëria të bëhet pjesëmarrëse në përzgjedhjen e atyre që do të jenë kandidat. Duke marrë vetëm Tiranën, pa u ashtu me qytetet e tjera, shikojmë që Belind Kulliçi, që është funksionar i lartë i Partisë Demokratike, së bashku me Gerti Bogdanin, i cili ka një jetë shumë të gjatë brenda Partisë Demokratike, këta të dy marrin 3 çerekun e votave të në këto primare. Ndërkohë, një figurë si Ilir Ali Mehmeti, i cili ka një histori me Partinë Demokratike, por jo si personazh aktiv, është le të themi është duket sikur ka marrë jo votat e partisë, por ka marrë më shumë votat e qytetarëve. Pra janë ndarë votat e partisë, preferencat janë dhënë tek dy funksionarët partisë, ato çfarë bëjnë shumicën, dhe çfarë ka ardhur nga simpatizantët apo nga tjerë që kanë dashur të votojnë, kanë shkuar më shumë tek Ilir Ali Mehmeti. Pra, duket sikur partia sado që është hapur, pra preferenca shkon tek njeriu politik më shumë se sa tek qytetari i cili kërkon të angazhohet në një moment. Tani në fund ditës ata në momentin që kanë hyrë ngarë janë të 3 njerëz politik. Që do të thotë doktor Ali Mehmeti, nga momenti që hyn ngarë do të kthehet një politik në kauzat e opozitës. Pasi dhe doktor Ali Mehmeti është antar i Këshillit Kombëtar. Tani kjo analizë vota duket sikur the, po unë nuk nga duke parë nga brenda. Në një vështrim parë, nuk kemi bërë analizë votës në duke parë nga brenda është për shembull zoti Ali Mehmeti ka marrë shumë vota të strukturave dhe patjetër që kanë dalë edhe për teksaj, por keni parasysh që është ushtrim për herë të parë i këtij procesi. Dhe diskutimi është që si do ndryshojmë mentalitetin e shoqërisë mbi këto parti, si do ndryshojmë mënyrën e funksionimit të partisë që të partive politike që ti shërben shoqërisë, jo që shoqëria ti shërben partive politike. Dhe në këtë aspekt është për të përshëndetur nisma dhe ky është një ushtrim për herë të parë që ka patur skeptik, ka patur shumë të themi sulme nga mediat të mëdha. Jo se është bërë një herë, ka bërë zoti Berisha një herë në mos gaboj në vitin 2000 apo 2001. Jo, ka pasur një proces të tillë primarësh brenda Partisë Demokratike. Proces primarësh nuk ka patur një proces që lidheshe me strukturat, me propozimet e strukturave, pa asnjë proces të mirë fillt, siç është bërë këtë radhë primare dhe për vota që shkojnë Për te antarësisë nuk ka ndodhur. Kjo është një model në fakt, ne kemi parë një nga partitë e djathta franceze, të cilët e ndjekin Les Republikas, në mos gaboj quhet partia. Është një model që është marrë nga Europa,
është një model që ne kemi dashur ta adoptojmë për t'i dhënë frymë ndryshimeve dhe frymë partisë politike në mënyrën se si duhet funksionojë dhe në perceptimin që duhet ketë publiku mbi partisë dhe partia mbi publiku. Kështu që në këtë aspekt, ky është një proces për të parë. Kishte një numër konsiderueshëm simpatizantësh dhe jam i bindur që në proceset e tjera, duke rritur besimin që vota numërohet, transparenca e votës dhe gara reale dhe jo ajo të themi e manipuluar apo domethënë një proces falso, do rris garancim për të patur një pjesëmarrje gjithmonë më të lartë dhe do e bëj aktive shoqërinë, duke bërë aktive shoqërinë do bëj të ndjeshme partitë politike, drejtuesin e partitë politike që nuk ju mjafton të kenë me vete vetëm ata antar partie që i rrethojnë, por duhet të jenë përtej kësaj dhe kjo do sjellë zhvillimin në gjithë shoqërinë shqiptare, unë shpresoj ta sjellë në gjithë partitë politike. Qartë. Për ish shoqërisë. Në aspektin pragmatizëm, por në këtë rast, ku doja grupi i themelimit e bëri një hap të parë.